atë. S'ka lidhje dasma. Na etiketun të gjithëve si ne, si ne të pashpirt. Ajo, ti e di shumë mirë, kartë ka kap dhe ty, ka kap dhe Lorin, ka kap dhe Kellin, ka kap dhe gjithë. Një pse s'u shpëtuat në zinxhir, një kështu. O, Danja se mora. Edhe dëgjo. Unë muhabeti i dasmës nuk ishte një muhabet që neve që e bërëm unë e Jozi, me nuk bërëm. Po dhe muhabeti i dasmës Shiko, muhabetin e dasmës, ajo ja përmendi dje Jozit dhe unë s'kisha në plan me u fut fare faktikisht me u sherros me të. Ama ja, jemi po, gjithë dakord që dhe ajo e Dhe unë i vuri dorën e thash, saj për ta këtë përshëndatur, i thash, vuri mos një e dorë shumë të, të, të madhe, sepse Këtë i kur thash, të zotët e këtë gjën, dasmës vendosin që mos t'i japin rëndësi këtyre këtë gjërave, gjën, unë dal aty, qesh kur ai më hedh shampanjën në surrat e bëj sikur s'ka asgjë, ajo bën atë. Unë i thash Vallai, tekstualisht këtë gjën ti mos e thuaj, mos ja përmend 700 herë tash muhabetin e dasmës, se muhabetin e dasmës e ke pas të tillë. Ti ke thënë fjalinë tekstualisht. Unë doja të rrezikoja në lojë dhe e mbaj mend. A pra, zemra, nëse doje të rrezikojmë në lojë, po tha, atë atë të dytën, tha, gotën e dytë e kam bërë për të rrezikuar në lojë, atëherë mos i thuaj ti djalit të huaj që ti s'ma dite për nder. Jo, herën e parë e kam bërë nga inati. Ne kemi bërë sikur Po pra, po, situata, situata, situata. Ty të kam ardhur dhe të kam thënë bravo të qoftë për qetësinë. Kur kam parë videon, në rregull je. E ke mbajt? Ti situatën e krijove vetë. Edhe s'e kemi përmendur kurrë, kurrë, kurrë nuk e kemi përmendur. Ama sot që vjen më përmend të gjitha gjërat vallai do ta përmend dhe unë. Përmendi dhe atë gjënë ça quhet publikun dhe i thashë edhe publikun s'ta kam përmendur kurrë, po në shtëpi i thashë unë të mbajtëm ne. Sepse Duhet me ja u përmend se kur ja përmend një ditë pastaj thonë tani u kujtove ti ta përmendësh se s'duhet me ja u përmend. Unë për vete i thashë veprova me shpirt. Jo si banore dhe si lojtare e shtëpisë, se do kisha thënë jo. Iku një mirupafshim, por.